Europian, Italia është shumë. Italy is focused a lot to support Kosovo to take part in European reality for them. And we believe strongly that this will help Kosovo to join European Union. Apart from the political development during those last months that happening and that are very current within Kosovo, and those are also becoming regional development, which are actually difficult, and Italy have full confidence and believe fully that in these political discussions through Kosovo and European Union, you can see clearly that there is a goodwill there, either through authorities like in Belgrade and also authorities in Kosovo. We have this issue with the coronavirus, which has made it kind of difficult. Gjithë botën, Kosova është një ndër vendet e fundit europian të cilët është shfaqur dhe është ditët e fundit është ka gjithmonë më shumë të infektuar. Mund të them që në dy javët e fundit, më falni, kemi parë një respektim të rregullave në mënyrë më të përkushtuar. Përveç domethënë numrit të infektuarve javët e fundit, dhe besojmë që javët e ardhshme do të ketë një zbritje. Ne kemi qenë duke ballafaquar situatën e koronavirusit para se të vinte në Kosovë dhe kemi pas një mision mjekësor shumë të gjallë. Ne do të atëherë këtu i afrohet një shkëmbim mes shumë të rëndësishëm të komunitetit ndërkombëtar. Duhet me fol më ka. Atëherë ky kuadër atëherë është i përforcuar për sa i përket për sa i përket qëndrueshmërisë së partnershipit të Italisë dhe Kosovës. Kjo edhe përpara lirimit të Italisë ka qenë i pari kapo mision në Prishtinë. Atëherë lidhja jonë është e vjetër, por vazhdon edhe sot për sa i përket sigurisë, siç është NATO-ja në Kosovë, misioni i tij. Faleminderit dhe komandës së KFOR-it, kontingjentit ton ushtarak dhe generalit Rizis, i cili përpiqet të mbështesë sigurinë në Kosovë. Prezenca jonë këtu është edhe përmes ambasadës. Kemi Institutin e Kulturës, Agjencitë e Kooperimit, dhe kjo kornizë mbështet shumë njësi të tjera si ekonomike, komerciale, industriale. Çfarë presim ne nga kjo? Fillimisht, unë shpresoj që të kemi qenë në gjendje të projektojmë Kosovën si potencial për të përforcuar raportet mes qendrave si qendër e Ballkanit, përmes ndërmarrjeve italiane dhe europiane, në mënyrë që të hap
mundësitë e saj drejt botës. Përmes kësaj mënyrë, përmes kësaj mundet të shihet një kuadër i pastër për i Kosovës, dhe pikërisht sot jemi përpjekur të kemi këtë bashkëbisedim sot sepse t'i tregojmë Italisë apo partnerëve italianë se si është situata në Kosovë, cila është ekonomia e Kosovës, shkëmbimet, realiteti i partnerët e pjesës veri lindje të Italisë janë partner kryesor për bashkëpunimin me Kosovën. Shikoj që niveli i pjesëmarrjes është do të jetë një garanci për të arritur këto objektive. Atëherë falenderoj zotin Krasniqi për kontributin e tij dhe falenderoj zotin Scalfarotto, nën sekretari i shtetit. Mr. Salzano, who is also a friend of mine, who is also Parë në Kosovë, është si shef i misionit. Faleminderit që jeni me ne sot. Një falenderim të përzemërt edhe për zotin Poca, që është shefi presidenti i odës ekonomike. Falenderoj edhe speakerat e sesioneve të tjerëve, Eliza Shelsa, Isuf Çikaçi, zonjën Lumturie Geci, Kryeministrisë Tregtisë dhe Industrisë, Naylor Trazer, drejtori i BRD-s, Luigi Brusa, shefi i sektorit kooperativ, dhe Francesco Titi, shef për lidhjet e jashtme. Dhe mbi të gjitha, duhet të përshëndes edhe zonjën Lendita Haxhi Tasimi, e cila do të plotësoj të gjithë këtë prezantimin tim të sotëm. Faleminderit. Atëherë përshëndetje të gjithëve, unë do të flas në shqip për respekt të vendit ku jam dhe misionit. Io ecco nel mio breve intervento introduttivo, senza voler entrare një prezantim të shkurtër. Atëherë kam nderin të kemi në mes nesh un paese giovane, dinamico, pieno di opportunità e potenziale e non ancora sfruttato pienamente in tanti settori. Ovviamente, come ogni altro paese nel mondo dove si va ad investire, a volte si riscontrano alcune difficoltà. Quindi questo non deve scoraggiare, perché pensate ad esempio alle dimensioni ridotte del Kosovo, dove si riscontrano elementi estremamente rari e cruciali per catalizzare proprio un ecosistema fiorente per gli investitori, sia quelli privati che quelli pubblici. Quindi con l'Italia in particolare il nostro paese ha avuto una storia di scambi e investimenti anche nel passato, che oggi, dopo tutto l'impegno che l'Italia ha dato dall'intervento 99 ad oggi, dovrebbe sbocciare in nuove prospettive, ovviamente reciproche investimenti, e così possiamo aprire la strada proprio dai privati e a interessarci anche al potenziale che offre proprio la nostra terra. Quindi perché dobbiamo, ecco, perché uno dovrebbe essere interessato in Kosovo? Io direi perché ci sono alcuni elementi, però mi fermo brevemente in alcuni. Crescita economica è il vero sviluppo del paese, perché misurato dal PIL è stato favorevole negli ultimi anni, quindi ha dimostrato sempre una crescita positiva, è in costante aumento anche di circa 4% all'anno. Poi una forza di lavoro giovane e motivata, con spiccata capacità imprenditoriale, 70% al di sotto di 35 anni,
anche con una conoscenza generale della maggior parte delle lingue europee. Noi faremo di tutto anche per l'italiano ultimamente, quindi un altro importante vantaggio anche in termini di forza di lavoro a basso costo operativo ovviamente. Poi per quanto riguarda la politica monetaria è stabile perché noi gestiamo, il Kosovo gestisce una politica monetaria, cioè che pochi paesi al di fuori della zona dell'UE hanno introdotto l'euro come valuta ufficiale e quindi ecco, facilità di fare affari proprio su 190 economie dei paesi. Il Kosovo si è collocato questo anno al 57° posto, secondo ovviamente il rapporto della Banca Mondiale, Doing Business, e quindi invece per quanto riguarda proprio la facilità di avviare un'attività, Kosovo prende praticamente 12° posto, quindi è piuttosto facile avviare. E poi ovviamente c'è il settore informatico che promette anche una prospettiva interessante. L'ambasciatore ha nominato anche Tel Aviv, infatti potrebbe essere una nuova Estonia o Israele come l'hanno vista gli altri. Quindi c'è perché un'alta penetrazione anche all'internet, circa 90% nell'Europa sudorientale e quindi è di gran lunga il dato più alto nella regione, quindi superiore anche alla media d'Europa. E quindi c'è questo clima. Tirana, përse përket regjimeve fiskale, Fiscal regimes, we have some help, kemi dhe akorde, marrëveshje bilaterale. agreements, and hoping Bilaterali, perché noi ecco, abbiamo cercato di raggiungere un livello di liberalizzazione del commercio estero firmando accordi commerciali come accordo centroeuropeo di libero scambio, accordo di stabilizzazione e associazione con gli stati membri dell'UE e quindi anche bilateralmente con altri paesi. E ovviamente l'accordo dell'ASA garantisce anche l'allineamento della legislazione nazionale con il quadro legislativo dell'Unione Europea, quindi dovrebbe essere anche una garanzia sufficiente per quanto riguarda le questioni legislative, ma non ci accontentiamo ovviamente solo di questo perché il nostro Paese si impegna sempre di più per migliorare e adattare le condizioni per gli investimenti delle imprese straniere che mostrano interesse per il nostro potenziale. Non vorrei prolungarmi tantissimo perché lo so che il mio momento introduttivo è molto breve e vorrei con piacere sentire tutti voi, però ecco, cioè, vorrei dire che vi invito caldamente di venire e toccare con mano questa realtà perché non vi pentirete e ovviamente io da questa parte in Italia sarò qui per incontrarvi e per programmare tutto ovviamente insieme a tutte le altre istituzioni. Grazie per l'attenzione, io sarò qui ovviamente con piacere a intervenire se ci sono delle domande. Grazie. Grazie molte Lendita, grazie per il tuo intervento. Passerei senz'altro la parola subito a conclusione di questa introduzione al nostro ospite d'onore che è il ministro Karasnici. Mi chiedono dalla regia di parlare più lentamente per facilitare le traduzioni. Dunque, Ministro, grazie di nuovo per essere con noi e le passo la parola. Faleminderit i nderuari ambasador Orlando, nderuar ambasadore onorevole signor Scalfarato. Il nostro partnership perché l'Italia ha sempre sostenuto il Kosovo e questo porterà o facilita il Kosovo verso l'Europa e questo è anche per we will try to continue
support in future, today's meeting gives us opportunity to see how we can continue further with our work. Because private sector, it's very important to continue our work together. Italy have supported Kosovo all the time, and we tried to make it easier and make it easier for Kosovo towards the journey towards the Europe. I'm sure that if we can continue and count on this in future as well. I have to mention that Kosovo is open for everyone to open up businesses and to have this environment for businesses and transpose the laws for Kosovo have taken over to try to harmonize the way to join European Union. The direct foreign investment are considered as a very important tool to help us to develop all our country and economic further development. Kosovo as a ka krijuar një sistem legislativ I koncentruar nga barimet e mbrojtjes dhe përkrajës së investitorëve të huaj lidhur me këtë çështje. Duhet përmendim në nënshkrimin e shumë marrëveshjeve për lehtësimin e tregtisë dhe tërheqjen e investimeve nga vende të ndryshme, mbrojtja e investitorëve të huaj ku garantohet I gjithë investimi I tyre përmes ligjit mbi investimet e huaja, njëkohësisht edhe ligjin për investimet strategjike. Tatimet me tulta në Evropë duke I ofruar investitorëve të huaj vetëm 10% në profit të korporatave, 5% kontribut të detyruar të pensioneve dhe një ndër përfitimet kryesore që investitorët kanë në Kosovë është taksa në dividende, e cila është 0%. Stabiliteti macroeconomico. Come risultato delle riforme economiche. Kosovo, have a legislation system that it's concentrated and it's focused in support and has been signed many agreements for mitigating and make it easier the trade. We as a country, we have a positive trend. We have worked a lot in economic reforms. We have also tried to build infrastructures so that per la registrazione, per l'iscrizione. Well, to make it easier, the procedures and for the strategic plans that Kosovo is trying to have and support businesses. Our bilateral relations it's very positive, it's been positive, but of course that there is still possibility for more and to do more. We have seen that there has been increase from a lot lately. Ministry of Trade and Industry even further will continue to do and try to keep contact with all and use all the mechanisms like trade agency, Italian embassy, and all other agencies, and to improve and help further.
you will help Kosovo, you are helping Kosovo and giving new opportunities to make it functional. That's why I invite you, Kosovo. It's a country, open country, and we would really appreciate to continue to be further partners with your country. Thank you very much. Elendita mentioned more or less some of the issues that I wanted to raise, and we look forward to our cooperation in further. So this is very important for both countries. So once again, thank you very much to all of you. Thank you to all of you, Minister, for this presentation. And I think that as an Italian embassy, also as we will also open doors for Kosovo, same as you said. We will do that. I don't know if you were able to listen to me. I will give the floor now to Mr. and to the Undersecretary Scalfarotto, and thanking you. So thank you very much to all. Which I'm very happy to contribute with some thoughts from the. Sono molto contento di partecipare in questo meeting. Per me è una. Io credo che tramite la partnerità tra il Kosovo e l'Italia, questi due. Dhe gjithë mund duke eksploruar sektorët e ri dhe fushat e bashkëpunimit. Kur Kosova ka deklaru pavarësinë e tyre në Italia, ka qenë një nga të para, qytetet e para që ka bënë njohjen e kësaj, duke e njohur Kosovën, ka qenë vendimi i duhur dhe në kohën e duhur në atë kohë, që nga ajo kohë neve kemi qëndruar si miq të Kosovës në përpjekjen për ta promovuar integrimin e këtij shteti në kornizën ligjore dhe po ashtu edhe në familjen më të madhe. Di attendere di logaritën italin. We've been strongly committed to supporting Kosovo in its institution building process and in developing a stable, democratic, multi-ethnic and peaceful country. Our support finds a central pillar in our continued participation in the NATO-led mission KFOR. Italy is the second largest contributor to KFOR and has often led the mission during its history. Today, for the 7th time in a row, KFOR is led by an Italian commander, General Michele Risi. KFOR played and continues to play a crucial role in creating a safe and secure environment in Kosovo and in the Western Balkans region. Indeed, any progress or achievement in pursuing Kosovo's stability and security is highly beneficial to the stability and security of the region and of Europe too. This is a top priority for Italy's foreign policy and in Europe's best interest, because we know, as we saw in both remote and recent past, that there can be no stable, safe and prosperous Europe if there is a lack of stability, safety and prosperity in the Western Balkans. Our engagement on the ground with both military and civilian forces is testified also by our participation in the European Union Rule of Law Mission, or EULEX, which is the largest civilian mission ever deployed under the common security and defense policy of the European Union. Since 2008, EULEX has been key in assisting Kosovo authorities to establish sustainable and independent rule of law institutions. A crucial part of Italy's commitment to Kosovo's stability and prosperity is our strong support for the European and Euro-Atlantic integration
perspective set for the country. For Italy, the ultimate stabilization of the Western Balkans region goes hand in hand with its integration in the European Union. We really hope that the opening of accession talks with Albania and North Macedonia, together with the approval of the new enlargement methodology, will usher in a new phase for the EU enlargement in the region. It is a strategic goal that requires our strong commitment on both sides. While the reform processes in the region must continue unabated, the EU must stand ready to encourage and reward these efforts by advancing in the negotiations. No one in the region should be left behind. The future of Kosovo is in Europe, and we will continue to make a voice heard on this in Brussels. We want Pristina to move forward on its European path. La Pristina va verso l'Europa. Summit, hosted by the Croatian presidency of the EU Council in May, the Italian Prime Minister Conte clearly pointed out the need of moving forward with the visa liberalization for Kosovo. We understand Kosovo citizens' frustration about this, and we hope that the issue will soon be on the table of the EU Council again. What is at stake is the EU credibility in the country. In the past 2 years, Kosovo adopted a number of reforms that made it easier to do business, as the World Bank Doing Business Report 2020 clearly points out, in areas like minority investors protection and contracts enforcement. We expect the Kosovar institutions to continue along this path and to carry on the reform agenda, especially in the rule of law sector. Përket sektorit të sundimit të ligjit, duke fuqizuar sundimin e ligjit. Kjo është shumë kruciale, jo vetëm për Kosovën, për të ardhmen e Kosovës drejt procesit të antarësimit në BE, por edhe në aspektin ekonomik, sepse mund të jetë shumë e rëndësishme për me përmirësu klimatën ekonomike dhe duke tërhequr edhe më shumë investitor në shtet. Pra është kruciale që Kosova ta përmirëson dhe intensifikon përpjekjet në luftu korrupsionin dhe krimin e organizuar, fenomen I cili shkakton humbje të mëdha ekonomike dhe po ashtu mundson pabarazinë, varfërinë, prandaj inkurajojmë Kosovën që ta fuqizon dedikimin e saj edhe në fushën e të drejtave dhe mbrojtjen dhe promovimin. Më lejoni tani të konkludoj, ta përfundoj. Pra pajtimi dhe marrëdhënia të mira fqinësore janë elemente kyç për perspektivën e shtetit dhe të regionit. Neve I mirëpresin gjitha këto marrëdhënia, këto dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës në Bruksel. Në Italia e mbështet fuqimisht këtë dialog si kornizë vetme në cilën Kosova dhe Serbia mund të jenë një mënyrë pronar të procesit dhe të arrijnë deri te një marrëveshje të duhur e cila do ta normalizon situatën dhe gjendjen. Na inkurajojmë Kosovën dhe Serbinë që të përfshihen në dialog sa më shumë me mendje të hapur dhe mënyrë të qasje të konstruktive. Pra kjo është mundësi historike për me ndihmu përparimin e këtyre shteteve, rritjen ekonomike, sidomos në interesin e të rinjve, gjeneratës së re, sepse ata meritojnë që të jetojnë në një shtet I cili në fundit do ta lënë tragjedinë brapa tyre dhe lëviz para drejt të ardhmës me shpresa dhe me antarësim të plot në Bashkinë Evropiane. Nga 99 deri tani Italia dhe Kosova kanë ndërtuar një marrëveshje solide, marrëveshje politike të duhur. Nëse shikojmë përpara, më tutje isha pajtu me ambasadorin Orlando që e ardhmja varet nga fuqizimi I lidhjeve tona fillimisht ekonomike, tregtia, ekonomia ndërmjet e Kosovës dhe Italisë ka potenciale të shumta të paprekura deri tash për iniciativa të tilla, si për shembull ky webinar I ditës së sotme ofron mundësi të shumta për më fokusu në realitet dhe në perspektivat e të ardhshme. Për fat keq, mungesa e informatave të sakta ndonjëherë parandalon mundësinë që të ndërmarrim veprime që ndihmon biznesin, pra është me rëndësi të përmirësojmë përpjekjen tonë dhe të komunikojmë më mirë me biznesin komunitetin biznesor. Por shpresoj që ky webinar I sot e mundson përparimin e më tutje dhe bashkëpunimin e më tutjesh. Pra I falenderoj gjithëve.
Dëshiroj ta përmbledh që me një frazë që e ardhmja e Kosovë tutti in questa direzione. Di nuovo grazie. Passo shumë. Tani do të kaloj fjalën Mr. Salzano, I think he left. It will be missing just for a short while. He will come back. So I will give the floor to Mr. Pozza. Thank you very much to all. Thank you for engagement, for all of you for today's meeting. This is a very important meeting with all of you and our Undersecretary, Mr. Scalfarotto, Ms. Hajitasim, and to all present here. And then I thank all my cooperator, and specifically I thank director of ICE, works in Tirana. This is the first time that we have this kind of cooperation made. I hope that this is, I believe, and I hope that this will not be the last one as well. In Veneto territory, it's a very, very live economy. In the northeast part. Questo evento di oggi e un particolare saluto the premise with our colleagues in our international and national context. One of the motives, it's internationalization of the economy. And in 2019, specifically in the Veneto region, there have been an export, 50% of the export, a value of 400 billions value. We as an exporter, this was one of the highest percentage of the export in Italy. This strength of this system and the SMEs there have done a great job, and this is characterized because they have the highest specialization. We have invested a lot in tourism. Veneto, it's one of the most important sectors there, tourism. And unfortunately, I'm saying that from 2019, because now in 2020, because of the situation that we are dealing with COVID-19, we don't have, of course, these figures currently, but this is how it was. Our geography, our land, comparing with the Kosovo, have some similarities, apart that we have a huge presence of the Kosovan citizens that are present in Italy. About 40,000 Kosovars live. Big part of this community of Kosovans in Italy live in this territory here, and I can tell you that a few days ago there was a meeting of the fund of the Kosovars. Actually was given for the authority in Kosovo for the emergency, so this was a very important sign. Nel momento più critico che abbiamo avuto nei mesi scorsi. Per quanto riguarda shqiptar kosovar në Itali. Nel 2019 sono stati and we're trying to help. Kemi pas 170 milion 70 million
euro exported. I believe that the community, Italian community shows, this shows actually a percentage of the actually, we are proud to show this and tell this to the Kosovo that we're trying a lot and we're helping to help. And the 5th Regiment was a part, it's acting, it's doing its wonderful job within the territory of Kosovo. And it's a regiment that it's conducting lots of activities and keeping this connection between Chamber of Commerce and other agencies. And this is how we are managed. Per la nostra economia. Questo è il 23esimo appuntamento che facciamo. Abbiamo superato la soglia. Many meetings, and we have gone. It was many enterprises that took part in that meeting. This is very important for our chamber, for our Italian Chamber of Commerce in another countries, their presence in other countries. This have to be done through entrepreneurs. So I thank you, Mr. Pozza. Thank you for your request, because your request has been heard. Thank you. And I thank you that you highlighted some of the points, important points. And thank you for mentioning that many Kosovan citizens live in Italy and the northeast part, and the contribution that they gave in Italian country, and we are the first sector. Importante che conferma la nostra vicinanza a questo paese. Di nuovo grazie. Dhe një herë dhe më kënaqësinë t'ju kaloj, ta kaloj fjalën Zotit Salzano, I cili u kthye tani. Faleminderit edhe një herë dhe juve fjalën Zoti Pasquale. Fillimisht dëshiroj të falenderoj Zotin Krasniqi ju falenderoj për punën që bëni dhe jam shumë I kënaqur që marr pjesë në këtë web dhe të tregoj instrumentet e SIMES duke ju furnizuar juaj të gjitha. I thank you, Mr. Orlando, as well. As ambassador, Italian ambassador, it's been 20 years since after the war. It's been some time now, and I really thank everyone and you for your dedication. I have followed and seen, and I've seen a situation, Kosovo development from 1999, and I always have seen that there have been improvement in economy and in politics, especially for the Fulian part. So, I remember 20 years ago, this improvement in equality, it's also thanks to the partnerity that we have had it for years. And Italy, apart that, if you compare with other countries, of course, Italy, it's maybe not as much as present as much as we would have liked to. We would so those are very important values. Kosovo
it's a trade, a market that there is space for improvement, increase. That's why many that supports also SMEs through financing with the taxes which are helping, which are not like SMEs are active. Sims is active in Kosovo, and I would like to highlight that the north-east enterprises of Italy through Ferranizina with export. Italian enterprises and the one that act in Kosovo have to give bigger support and this is there have been some financing that have been managed by Siemens, and that percentage of it cannot be doesn't have to be returned, and this is also for helping the economic development, and actually has been tripled from the last year. This funds, those instruments offered by the Siemens are very important. I would like to stop in some of the points apart from the potentials, apart from the support that have been given and offered so far. The funds that doesn't have to be returned have been duplicated. The finances can be, you can see this information also online. This can be also done with an export manager, so we can to be able to find out and to analyze all, to be able to invest in Kosovo so that we can minimize the risk. For the investment, I apologize, we have some technical problems. We will try and fix it very soon. Edhe në Itali. Para se të përfundoj, dëshiroj të them që ne mbështesim të gjitha vendet e Ballkanit dhe gjithashtu edhe Kosovën. Kosovo as well, and in regards to the public sector, this supports the support of the Kosovo so that can be completed the process of the Kosovo development and enterprises development further. Për sa i përket sektorit privat,
në mënyrë të drejt për drejt të ndërmarrjeve, duke mbështetur përmes një sistemit dhe mund të përfitoj edhe nga pjesa perëndimore. Si përfundim, GDP po mbështet të gjitha vendet që janë target si kooperim me Italinë për të ardhmen dhe gjithashtu për të gjitha vendet perëndimore të Ballkanit perëndimor. Dhe kjo do të mbështesë të gjitha ndërmarrjet italiane, si ato të mesme dhe të vogla, duke i shfrytzuar gjitha mundësitë që jep edhe shteti i Kosovës. Faleminderit shumë të gjithëve, edhe faleminderit nga ana ime. Besoj që kjo do të jetë një prezantim me interesim shumë të lartë mbi të gjitha për operatorët italianë që dëshirojnë t'i drejtohen Kosovës. Ndoshta ke qenë ndoshta shumë i shpejt, nëse je dakord mund të Io sarei dell'idea di tradurlo e anche con nëse kishe mundur kisha përkthyer të gjithë tekstin që ke lexuar, shumë të rëndësishëm dhe të përkthehet një nga një dhe gjitha këto hapa që ka bërë Kosova dhe Italia për të përforcuar lidhjet tona. Kjo është shumë e rëndësishme për prezencën, për arkën e huazimeve dhe uroj që të punojmë edhe ndër vitet, ndër muajt e ardhshëm së bashku. Nuk e di nëse dëshirojmë të ndryshojmë pak programin me 2 pyetje për speakert tonë, sepse dua t'i jap këtë mundësi nëse ka dikush që dëshiron nga publiku të ngrisë dorën apo të na bëjë ndonjë pyetje. A është dikush në veçanti prej neve që dëshiron të bëj pyetje, vetëm 2 pyetje? Për momentin nuk është askush. Atëherë po them nëse dëshiron Eliza të atëherë në momentin që do të ketë pyetje, atëherë do të ndalemi. Ndoshta është më mirë që të bëni pyetje në anglisht. Yes, I have a question for Mr. Salzano. Yes, please. I just would like to know if there is any project, any project that is going right now. E cila po ndodh tani për tani, aktualisht në Kosovë. A ka ndonjë projekt të tillë? Po, kemi projekte me Siemens, pra kemi investime që po ndodhin në Kosovë me 13 komponenta. 10 komponenti. Company. As far as Cassa Depositi and Prestiti is concerned, we are looking into the possibility to join the Western Balkan Initiative facility. Timor, pra do të bëjmë këtë në një të ardhme të afërt, jemi shumë të interesuar. In un futuro vicino futuro. Grazie mille, signor Presidente. I don't see any more questions, so thank you also, Mr. Rukici. No, we have a raised hand by Mr. Alia Balducci, whom now I am allowing to talk. Please. Mr. Balducci, you are muted. Okay. Hello? Yes, we can hear you. My name is Maurizio Crema, Elia Balducci, that's the name. Sorry, I'm a journalist of Gazzettino, Venice newspaper, and say goodbye to all of. I would like to know the name of the company, Italian companies, and especially the Veneto and the Friuli company that now are in investment in
Kosovo. Në Kosovë, sepse unë e di. And there was some initiative. I would like to know now the experience practically about this investment and how is the system of law and taxes to help the companies to invest in Kosovo. Thank you very much. Thank you. I think, I don't know if maybe either Pasquale maybe could be the best person to answer to this question again. Yes, actually, Mr. Tilly will have all this information, details information, and he will give this information in his speech. Very well. So thank you. I think we will then discuss this at the final session. And I'll leave the floor to Director Scelsa, who will open the second session of the webinar. And she will also moderate from now on. Thank you very much again. Thank you, Ambassador. I take this opportunity to thank all. Nderoj gjithë folësit në sesionin e parë, pra folësit. I primi vorrei ringraziare. Of course, Mr. Scalfarotto, il nostro sottosegretario. Passo all'italiano, scusatemi, sono partita. Si duke do të vazhdojnë zonja në gjuhën italiane tani. Felsa për në këtë webinar. So we have discussed a lot and we met each other in Rome. It was 2017 between kur kemi programuar fillimisht këtë takim with the Kosovan parties or stakeholders. Unfortunately, we are not able to do this physically, so we had to do in a webinar. So this is the second section, and we will go more in depth in detail to talk about the technical aspects that. Mbas një prezantimi të shkurtër, do t'ju jap një kuadër të përgjithshëm, do t'ja kaloj fjalën Krishnik Thaqit, homologu ton të agjencisë Keza, e cila ndjek investimet dhe zhvillimet në Kosovë, dhe pastaj do t'ja kaloj fjalën zotit Berat Rukiqi, president I cili është gjithmonë me kërkesë më të theksuar për investimet praktike. Zotit, pastaj do të kalojmë në sektorin e agriturizmit. Pastaj do të kalojmë gjithashtu edhe në pjesën e financimeve, me ndërmarrjet e vogla dhe të mesme dhe si mund e bizneset të zhvillohen dhe në anën komerciale, dhe në këtë do të na ndihmon zoti Neil Taylor, zyrja kooperimit e US në zoti Luigi Brusa, dhe në fund do të kalojmë fjalën zotit Francesco Tilli për marrëdhëniet e jashtme, shefi marrëdhënieve të jashtme. Tani do përpiqemi të ndaj me juve disa slajda. Atëherë, kërkoj falje, por nuk më funksionon tasti F5. Atëherë, po ju bën një kuadër sintetike të vendit fillimisht. Atëherë,
për cilat arsye ne mendojmë që Kosova mund të jetë një destinim, një destinacion shumë i rëndësishëm apo interesant për italianët, dhe pastaj do të hyjmë pikërisht cilët janë produktet me interes në Kosovë dhe mundësitë më të mëdha për të kooperuar në Kosovë. Mbas kësaj dua të bëj një prezantim të shkurtër të gjitha ato të cilat janë linjat e reja të aktiviteteve, të cilat janë interesante, por janë në vështirësi me ato aktuale, përveç që duhet të sigurojnë katalogun e shërbimeve, gravitetin për mbështetjen e asistencë të ndërmarrjeve, por dëshiroj të them se sa janë inovative dhe të rëndësishme dhe për sa i përket faktit të eksportit për muajt e ardhshëm që do të ndodhë. Atëherë, fillimisht dëshiroj të bisedoj për Kosovën. Kjo është një pamje e Kosovës, e cilën e dëshiroj shumë ta shoh. Atëherë, në sitën tonë ndërkombëtare www, kjo është korrespondenca jonë e vendit. Këto janë disa informacione lidhje me Kosovën. Atëherë, siç e tham më herët, në mënyrë shumë të gjerë, nuk e ndi. Atëherë, kjo është ideja se cili është rroga mesatare në Kosovë sillet rreth 400 euro, vendet të punës të lidhur me zonën ballkanike. In Kosovo, they speak Albanian language mainly, but also there is a Serbian language. Atëherë, kemi ne gjithashtu kemi një target të këtij lloji vendi, përfshin, siç tha dhe ambasadorja, zonja Ambassador, it was said by the Lindita earlier that there is domethënë, atëherë për 2020 kemi një zbritje prej 5% me vendet e tjera dhe një rritje prej 5%. Ajo e GDP-s kemi një koncentrim të rritjes në bujqësi, por kemi ndërtimet dhe kemi 3% të kontributit të GDP-s vijnë nga minjerat. Është një sektor interesant për sa i përket fushës së investimeve. Në ndërmarrjet e jashtme investuese, ne dim që në Kosovë ekzistojnë 170.000 ndërmarrje të regjistruara dhe këto tentojnë të 370 janë të kontrollit të jashtëm. Nuk i kemi numrat të sakta të ndërmarrjeve të pjesëmarrëse. Kemi një taks të inflacionit për 2.7% në rritje, respektivisht të asaj të regjistruar në 2018 dhe parashihet një zbritje për një rëmje për 1.3% për shkak të
taksa e interesit është 6,5%, është e lartë respektivisht prej si taksë aplikuar në kredi. Kosova adopton euron, por nuk merr pjesë në politikat monetare. Dhe pikërisht për këtë kemi një vantazh të madh për të zbresim të gjithë atë që kushton, që këto shpenzimet e shkëmbimit si përjashtim të transferimeve të transferimeve bankare, sepse Kosova nuk merr pjesë në sistemin SEREN. Taksa është e papunësisë është e lartë. Është gjendet në një situatë të cilën ka një debi publike prej 17%. Këto janë disa të dhëna për financiator të ndërkombëtar. Kemi 10 banka komerciale, 76 institute financiare, jo bankare. Të gjitha këto nuk ka akoma një referent italian, përveç që marrin ka shumë investitor apo pjesëmarrës në Kosovë. Kemi më shumë Gjermaninë prezente në investime, Gjermaninë, Austrinë dhe Turqinë. Atëherë, pse Kosovë? Pse të investohet në Kosovë? Atëherë, siç e tham më herët, më zgjenemisht, në vitet e fundit Kosova është konsoliduar shumë në nivelin kjo edhe përsa i përket të gjitha organizatave që janë prezente në Kosovë dhe rrugës së saj për të hyrë nga pjesëmarrja e Kosovës në procesin e stabilitetit dhe asociimit. Kosova ka nënshkruar marrëveshjen e stabilitet asociimit dhe ka pranuar të gjitha obligimet ndaj partnerëve europian për të harmonizuar me standardet aplikuara në të bashkimit përsa i përket ekonomisë, tregtisë, ndërshkëmbimin dhe përsa i përket edhe standarde in regards to standards of the a tutto quello che è standard pikërisht është më standarde përveç asaj pjesës politike apo që një ndërmarrje është më interesuar të shikojnë në përgjithësi duke konsideruar faktin se këto standarde nuk janë më të interesuar të shohim shkëmbimin e mallrave si eksporti dhe importi prej një vendit në vendin tjetër. Apo ti eksportojnë këto mallra në të gjithë botën. Atëherë ky afrim apo ky aspekt është shumë i rëndësishëm kur shohim Kosovën dhe kur mendojmë për të ardhmen e aktiviteteve tona në Kosovë. Përveç dimensioneve të reduktura, mundësitë janë shumë të larta, gjithashtu edhe për Italinë, sepse ne jemi partneri parë në Shqipëri dhe Shqipëria vjen me njëherë mbas ne mes ndërshkëmbimit të saj me Kosovën dhe Shqipëria është fortësisht e integruar me ekonominë e Kosovës, sepse flitet e njëjta gjuhë, sepse vendet kufizohen me njëra tjetrën dhe ka efektivisht një integrim edhe në termet doganore, në termet logjistike,
kanë marrë raporte shumë të mira dhe përmes porteve dursi me Prishtinën dhe në gjithë vendin e Kosovës, përdorimi i euros, të cilën ne e thamë edhe më herët, kështu që eliminoj këto kostot e transaksioneve, kemi një lloj stabiliteti, kemi atëherë vendi është ekstremisht i hapur me eksportime të jashtme, ka një hapje të madhe edhe po ashtu përsa i përket prezencën e investimeve të jashtme. Nëse ne sjellim një përqindje, të investimeve, atëherë do të kemi për shembull shifet që 50% i GDP-s, Kosova ka punuar shumë përsa i përket doganimit dhe zhdoganimit të shërbimeve doganore, duke përdorur një sistem të formatizuar. Kjo është një element tjetër i rëndësishëm. Atëherë pikat e autorizimit janë pikërisht janë të pjesës pro apo kundër, ka pjesët favoruese dhe jo favoruese. Kemi parë një avancim të lartë të standardeve dhe njohjeve reciproke të standardeve përsa i përket eksportimit dhe importimit. Këtu unë gjithmonë ju them që të verifikoni gjithmonë se cilat janë rregullat dhe kodet doganore. Integrimi i ekonomisë së Shqipërisë, e thash edhe më herët. Atëherë të VSH ne kemi 18% të cilën kjo tarif kjo tarif mbi fakturën apo mbi kredin personale që mund të marrë maksimumin 10%, është shumë me interes, jo vetëm për ndërmarrjet por jo vetëm si taks, por edhe si trajtim të resurseve humane. Sepse Kosova është veçanërisht është një treg shumë vantazhues sepse shohim pastaj edhe si pjesën e taksave, duke parë edhe pjesën e taksave si punëdhënës. Një forcë atëherë kjo është një pjesë e rëndësishme për investitorët. Atëherë cilat janë kriticitetet apo pjesët kryesore. Zoti Scalfarotto e tha edhe më herët, përsa i përket neve, kur italianët dëshirojnë të punojnë në Kosovë, apo e kundërta kosovarët dëshirojnë të marrin produkte në Itali, janë këto. Sepse si mundësi të bizneseve është shumë e favorizuese për atëherë Kosova është e vetmi vend për momentin që nuk ka këtë lirinë e plot për të vizave. Domethënë i përmendëm që këto çështjet doganore apo procedurat doganore dhe administrative i tham. Por këto janë të gjitha çështjet të cilat merren me kontrata. Kur ne hym në këto tregje, kemi persona shumë të përgatitur ndërkombëtarisht. Pastaj Kosova është domethënë bazohet shumë në investimet e jashtme dhe të imigrantëve. Atëherë Kosova është i 57 vend
për të bërë biznes, ndërsa Italia është 58. Do me thonë është 2 përpara Italis. Atëherë tani shkojmë tek pjesa e shkëmbimit komercial. Këto janë, mund të shohim se cilit janë partnerët kryesor të vendit. Ne jemi në vendin e 6. E shohim paranesh Gjermaninë si ndodh shpesh, si vend produktiv, është gjithmonë përpara shkelësisin. Më thënë e ka mekanikën, por në Kosovë efektivisht atëherë ndërshkëmbimet tona ekonomike, dëshiroj t'ju tregoj këtë grafik. Kjo ka ndodhur në 10 vitet e fundit si shkëmbim i Italisë me gjithë. Kjo është fal eksportimeve tona. Nëse ne mendojmë që në Shqipëri ne jemi partnerët e parë. Por duke marrë parasysh edhe afërsinë territoriale, apo nga sistemi logjistik apo doganor, kjo mbarvajtje na bën pak të dyshimt. Në vitet e fundit kemi parë një rritje të madhe me Italinë. Kjo nuk është shumë e kuptueshme në fakt. Kjo është e rëndësishme për të ndezur një dritë ndaj Kosovës. Është një treg favorizues për shumë produktet italiane. I vetmi vend që ka pa eksportin e saj duke u rritur është Serbia në këtë rast. Sepse nga fakti se ndërshkëmbimi me Serbinë është ndërprerë në 2019 për shkak të një mosnjohje të Serbisë ndaj Kosovës dhe ka qenë dhe kjo po mbështetet që të zgjidhet në mënyrë reciproke duke i plotësuar dëshirat e të gjithëve. Atëherë ndërshkëmbimi komercial me Italinë, ne shohim që Italia furnizon Kosovës të njëjtat produkte që furnizojnë pak të gjitha vendet e tjera. Eksportimet tona koincidojnë, por me një progresion të rritshëm, por kemi për shembull makina, pije, domethënë produktet kimike, veshmbathje. Kemi disa kuota të eksportimit në Kosovë. Dua të nënvizoj që ne eksportojmë mbi të gjitha produkte të përpunuara. Atëherë, investimet. Do përpiqem të përmbledh, sepse siç po e shoh kam shumë pak kohë për të folur, dua t'ju tregoj që për sa i përket investimeve, atëherë investitorët kryesorë në Kosovë janë Gjermania, Zvicra, Turqia, Austria, Slovenia, Shtetet e Bashkuara, Shqipëria dhe pastaj mbas Shqipërisë vim ne, Italia. Fakti që investitorët nuk atëherë nëse këto dhëna janë të sakta, atëherë shohim që Gjermania është e para dhe neve na tregon që ne si Itali po e anashkalojmë pak Kosovën në këtë rast. Atëherë sa ka kontribuar GDP-ja, atëherë bujqësia dhe peshkataria, shohim minjerat janë ridimensionuar dhe
shohim që kanë qenë një pjesë të mbyllura, një pjesë të braktisura, dhe këtu në këtë pjesë duhet ndoshta me punu shumë. Ka disa minjera të cilat mund të ofrojnë mundësi shumë interesante për përfitime. Vendi është një ndër vendi ofron rezerva kryesore apo të rëndësishme në minjera, ka plumb, zink, ka bauksit në mas më të vogël, ari dhe argjent. Përsa i përket edhe patundshmërisë, rëndon goxha me një përqindje 7.4%. Është stabile puna e dorës, që e kemi me 11.3%, dhe aktivitetet financiare dhe siguruese. Ajo që na intereson neve është ajo çfarë ekspandohet, është IT-qia apo atëherë ky është një trend që është shumë interesant, apo një treg që, siç na tha ambasadorja Lendita, duke nënvizuar që kjo pjesa e digjitales apo inovativës është gjithmonë në rritje, në ekspandim, edhe po ashtu edhe hospitalizimi apo restorantet janë rritur mbi 67% të rritjes. Gjithashtu edhe çështja e menaxhimit të mbeturinave apo ku kemi shprehur një interesim të veçantë. Ne kemi biseduar edhe me të gjitha komunat e Kosovës në lidhje me ujërat dhe kanalizimet, dhe kjo është një interes i veçantë për Italinë. Ne përqendrohemi në sektor të cilët premtojnë më shumë aktivitetet profesionale, teknike dhe shkencëtore, ndërtimet, transporti dhe magazinimi, me shumicë dhe pakicë, por atëherë tregtimi me shumicë është Kosova mundet me na interesu në këtë pikë, sepse mundet koncentrohet një logjistik shumë e zhvilluar, me qendra komerciale, me të gjitha pajisjet dhe tekniket e avancuara, dhe referent tonë në vend janë shumë të hapur dhe shpesh na kërkojnë që në qoftë se ne mund t'i sjellim investitor italian për të zhvilluar më shumë, domethënë sektor të tjerë. Atëherë, diçka tjetër që dëshiroj të them është sektor target që ne kemi është energjia, minjerat, ndërtimi, teknologjia, manifaktura apo puna e dorës, ku hyn domethënë puna dorës, rrobaçepsia, punë të tjera, puna me lëkurë, bujqësia dhe turizmi. Atëherë tani do flasim pak për ICEN. Atëherë ICE është një ent publik. Të gjithë mund të drejtohen ICE-s përmes një regjistrimi. Për ndërmarrjet e vogla mbi të gjitha mund të regjistrohen. Ka një atëherë ne jemi edhe në Kosovë, në Rom,
Nëse jeni të interesuar, të lutem na kontaktoni. Përveç aktiviteteve promocionit apo formimit, janë aktivitetet të programuara dhe të financuara nga një buxhet publik dhe ne ofrojmë shërbime të gjitha atyre në mënyrë gratis. Ky është katalogu i ri i shërbimeve të cilën e gjeni online. Të regjistroheni në website-in ICE, të hapni një account, jepni një përshkrim sa më të duhur për ndërmarrjen e juar dhe na kërkoni atë që juve ju nevojitet. Ne për 28 shërbimeve që ofrojmë, janë disa që janë në rritje, mes atyre ato të cilat janë më të avancuara përveç atyre që janë më të avancuara janë me pagesë. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen. Më fal Eliza, zoti Krasniqi dëshiron të marr fjalën dhe pastaj don të na ndal, shpresoj që që Italia të jetë partneri i parë jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për Kosovën. Atëherë, faleminderit të nderuar pranishëm, faleminderit zonja Alisa për një shpjegim kaq plot lidhur me mundësitë dhe statistikat të cilat janë në Kosovë. Dhe në këtë rast dua të shfrytëzoj këtë linjë që gjithashtu të falenderoj shtetin e Italisë për mbështetjen të kaluamën për vazhdimin e bashkëpunimit tani dhe në të ardhmen sigurisht duke ofruar çdo herë bashkëpunim dhe mbështetje, sepse qeveria e Kosovës është e interesuar dhe shteti i Kosovës që të ketë një bashkëpunim më të madh me shtetin e Italisë, duke pas parasysh faktin e shumë mundësive dhe kapaciteteve që ka Italia për të investuar në Kosovë. Për shkak të agjendës sime shumë të ngushtë, unë kisha kërkuar falje se më duhet të ndahem, por gjithsesi do të vazhdon sigurisht përfaqësues që kemi, duke filluar nga zoti Rukiqi nga përfaqësuesi odave ekonomike, pastaj zoti Çikaçi nga fusha bujqësisë, po ashtu nga investimet strategjike zoti Kreshnek, pastaj sytrimja nga tregtia dhe nga turizmi e kemi përtimin. Faleminderit edhe një herë i nderuari ambasador për këtë mundësi që na dhat në këtë takim virtual. Unë shpresoj që hera tjera do të kemi mundësi të takohemi dhe të bëjmë takime fizikisht, sigurisht për t'i ofruar mundësi takime të tilla edhe përmes përfaqësuesve të udhave ekonomike, por njëkohësisht edhe bizneseve të dyja vendeve, në mënyrë që të kemi mundësi edhe nga afër të bashkëbisedojmë të gjitha këto tema dhe mundësi se si mund të arrisim bashkëpunimin në fushën e zhvillimit ekonomik. Faleminderit edhe një herë për mundësinë, jemi të hapur çdo herë dhe për një bashkëpunim edhe më të madh me shtetin e Italisë. Faleminderit. Con lo Stato italiano. Faleminderit pafund zoti ministër. Atëherën tani do t'ja jap fjalën prap zonjës Eliza, e cila do të atëherën duke ju lutur që gjithë të respektojnë kohrat e juaja, sepse duhet të gjithë të flasim dhe të zhvillojmë të gjitha temat sepse janë shumë interesante dhe të rëndësishme. Faleminderit zoti ambasador, atëherën po e marr fjalën dhe po ja kaloj fjalën Kreshnik Thaçit, i cili do të na jep një kuadër më të hapur për sa i përket kezës dhe çështjeve të eksportimit.
Allora, li ringrazio tutto per vostra cooperazione. Thank you very much for cooperation. Thank you very much for inviting me here. Thank you, Ambassador. You're one of the greatest supporters of our institute. From the very beginning when you came to Kosovo. Voi eravate i primi They keni paraqit interes për të na ndihmu më tutje. Our great friends from the miq të fortë për ne si Kosovë. Just a second so that I can Vetëm një sekond për në mënyrë që të vazhdojmë tutje. Jo. Posso da që s'kallive. Okay, so let me first Leoni fillimisht Kiesa. Flas pak për Kiesën dhe çka neve bëjmë. Okay, Kiesa is an investment Kiesa është një agjencion e investimeve. Working within the Ministry of Trade and Industry. Industry. Punon në ministrisë apo është pjesë e Ministrisë së Tregtisë e Industrisë. We are responsible to Jemi support përgjegjës për me i mbështet investuesit from the very beginning until the end që of nga fillimi deri në fund të procesit. So when an investor from Italy shows Kur up, një investitor nga Italia vjen, either from the embassy, Italian embassy, ose nga ambasada italiane, Italian trade agency, who is our partner, apo partneri jon, then we try to help the investor from mundohem the ne beginning. të ndihmojmë pra këtij investitori që nga fillimi deri në fund. When I say beginning, I mean Kur tham fillimi, me ndihmu për fillimit është kur i ndihmojmë gjithçka. Në gjitha aspektet, me gjitha kërkesat që atyre i duan. For example, if a business shows up at our agency, then we try to help him to provide information about regional sectors, about the potentials where he can study, can invest, about the places where he can do business in Kosovo, about the places where he can locate, as well as lokalizohet, po ashtu partnerët me të cilët ai mund të gjen në vendin tonë. After the investor has realized Kosovo is a country where he wants to do business, then we move on to the next phase. Tjetër. Second phase is very important. Faza tjetër është shumë e rëndësishme. Because the investor will walk together with Kiesa at every step, every door, to get all necessary licenses and permits. So Kiesa takes care to appoint a dedicated officer responsible for the investor to help him to get all necessary licenses and permits per its business sector. We conduct visits in potential. Ne kryejm vizita në vendet potenciale ku ai person apo mund të investoj, qofshin ato biznese private apo kudo që mund të mendojmë se është e arsyeshme. Where the business will be object of its investment. After a business has there's a need for expansion in Kosovo after he has invested, then we move on to the next phase, which is the Atëherë vazhdojmë me fazën tjetër që njihet si faza e kujdesit apo ndihmës pas fillimit dhe është më rëndësi për Kiesën the investor is happy, is që working të sigurohet që investitori është i kënaqur, që po punon në vazhdimsi, business actively, and po e kryen biznesin në mënyrë të duhur dhe aktive dhe do të vazhdojmë me ndihmë. In all ways possible. If he wants to go to that sector, then we will help. Nëse dëshiron për shembull ai investitor të shkojë në sektorin tjetër, prap fillojmë dhe ndihmojmë që nga fillimi deri në fund. We also make sure to get all necessary information about his challenges. If he's facing challenges throughout the investment, after the investment, in order to address these issues into the government. Të adresojmë gjitha këto shqetësime që mund të ketë ai investitor, të dërgojmë tek autoritetet që zgjidhin problemet ekzistuese. Ambassador told a little bit about this. Ambasadori foli pakës për statistika. Elisa mentioned it. Eliza po ashtu foli pakës. I would just want to use the opportunity. Kështu që vetëm ta shroj të mundësinë të shfrytëzoj. Kosovo is a country which is the heart of the Balkan. We invite you to visit Kosovo and use Kosovo as your bridge to expand your A Balkan country is a market of 32 million people.
Therefore, using Kosovo as a bridge is one of the opportunities to reach all of these countries within për me arrit të këto shtetet tjera të Ballkanit për me një kohë shumë të shkurt. One of our greatest assets is Një nga asetet tona kryesore është enjoys a very young population. Se kemi një popullat shumë të re, which makes Kosovo one of the youngest countries in Europe when I speak of population per se. There are 3 languages, official languages. Actually, there are 2 by the Constitution. But English is the 3rd non-constitutional, but accepted, adopted in all of our official documents. So all of our documents are translated into English, Serbian, and Albanian. And everyone can have access can have direct access all of the time. I won't speak of this because it was mentioned a little bit. What we do as CCIAA is that as a ministry, we have simplified all of the procedures to business, to register a business in Kosovo. For all those interested parties, for the first time register, there's no cost. So there's 0 cost to register the business for the first time. Costo zero për me regjistru një biznes. Prandaj kjo është ndihmë e madhe. If you show up 9 in the morning, business certificate together with the fiscal number at 1 o'clock. So you will get the business certificate in within 2 hours, maximum 3. Speaking of the operational costs, all of the investors in the world are interested to know of for the operational cost. So there's a corporate tax which is only 10% and it's paid annual. We have an income tax which is 0 to 10% and it's progressive. Speaking of the salaries, wages, it's one of the countries that has the lowest wages in Europe, I would say, with a minimum wage 270 up to 450 euros, depending on the sector. If you belong to a professional sector such as ICT, which is on one of the most developed sectors, the regular ones. There's mandatory contribution, which is only 5%. VAT is 18% and 8%. 8% is for the daily basket food. 18% is for the standard products. It's the only country in Europe that does not tax dividends. So the profits of the profits of the shareholders can be withdrawn without any tax. C'è il 0%, quindi il profitto degli In the beginning of 2018, in order to give more attention to the development of the country and economic development, the government of Kosovo in order to attract more interest and support domestic development. And that's why the Kosovo government decided to release from the taxes with the intention of production. So if you are a business coming from outside with the intention to produce something, basically you can produce something and export with 0 cost. The only thing you will be paying is that you will be paying only the maintaining, such as electricity, other sewages, and other, let's say, technical things within the company. Also, one of the things that was released from the taxes is the IT equipment. So there are times when a business needs to invest something on the IT sector, then all of its machinery and stuff used for the IT purposes is released from the taxes. Newspapers are released from this type, and raw material, which is more important. All of the raw material with the intention to reproduce and export. Zero, and that can be supported from CCIAA. So CCIAA will walk with you, help you, your partner. We don't require for you to pay us because government pays us. We require your interest to be our friend, to invest in Kosovo and develop our country. That is our intention.
on foreign direct investors, which protects investors 100%. So if you are an investor, you are treated equally as a domestic investor in Kosovo. So we don't, the law, the first paragraph of the law says that all investors, depending coming from ethnicity, nationality, they are treated equally, no matter where they come from. We also adopted a law on strategic investment in order to seek for those strategic investments in our country. Renewable energy, wind. Ad esempio, where investors can invest on based on a strategic law, and that is implemented by KSA. KSA can support you throughout the process with all necessary preparations. This is the idea how to get into the website, but it's not relevant for you to read it right now because